A kam të drejt t'ingrit duart për dua para se t'jap selam? Jo, s'ke drejt. Nuk ngrihen duart para selamit. Nuk ngrihen duart. Bëhet dua, po pa ngrit duart. Bëhet dua, po pa ngrit duart. Pavarësisht se duaja para selamit është shumë afër pranimit, pra nëse ka mundësi që të pranohet një dua, si që është duaja para selamit, s'ka. Pra është një nga rastet që pranohet më shumë të duaja para selamit. Për këta është syrë, pejgamberi sa se më tha dhe të lutët duke thënë këtë, pas ta i tha, thumë me lijetë hajër, minët dua i ma shaë. Pas ta i të lutët për qërë doj. Pra mbas i thotë të hijatin, salavatët, katër istiadhet, pra Allahumma inni a'udhu bika min 'adhabil qabr min 'adhabin nar min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal fa bi yusim thumma li yatakhayyar min ad-du'a'i ma sha pastaj lutet për çfarë doj. Pra ka shans të madh që të pranohet duaja mbas këtyre lutjeve deri në selam. A duhet ngrejt duart, thot pyetësi ose pyetësia? Jo, nuk ngrihen duart.